Lulzim-Basha deklaron se marrëveshja e 18 majit u vran nga parat e drogës, programi i qeverisë Rama 2 banalitet, opozita betej për reformën zgjedhore. Ministrat shpalosin prioritetet në kuvent, luftën kundër informalitetit e drogës, emigrantët me të drejtë vote, Berisha e quan programin të dështuar. Shoferi Ylvi Beqja i fundosi Emiliano Shullazi në gjyq e pash kur i vuri pistoletën në bark biznesmeni, dëshmitari kërcënohet dhe merret në mbrojtje. Prezantohet projekti për ndërtimin e parkut qendror në zonën e bulevardit të ri, Velia i deklaron se puna do të nisë menjëherë pas miratimit të planit urbanistik. Shqiptarëve. Mbrëma zonja dhe zotrin do t'jemi së bashku në edicionin qendror të lajmeve këtu në ekranin e Vizion Plus. Prej orës 9 të mëngjesit të sotëm, Parlamenti ka nisur debatin maraton për programin e qeverisë Rama 2. Gjatë ditës, majoranca dhe opozita kanë mbajtur fjalime duke u ndalur në fusha e çështje të ndryshme të dokumentit. Diskutime që i kanë ndjekur në kuvent gazetarja jon Olta Blaceri. Olta, përshëndetje. Përshëndetje. Si ka qenë ecuria e debatit deri në këto momente dhe ç'mund të thuhet për qëndrimet e palëve? Në fakt në këto momente që ne flasim, debati maraton për programin e qeverisë Rama 2 ende vazhdon. Nuk ka pasur risi në fakt në qëndrimet e palëve, majoranca nëpërmjet ministrave të saj ka theksuar arritjet gjatë mandatit parë të drejtimit të Shqipërisë, si dhe prioritetet për mandatin e dytë. Nga ana tjetër, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim, të cilat përbëjnë opozitën në këto parlament, kanë numëruar dështimet e qeverisë Rama 1 dhe kanë theksuar se programi që ka sjellë në parlament kabineti Rama, kryeministri Rama, nuk ka asnjë thelb, nuk parashikon asnjë të ardhme të mirë për shqiptarët, është vetëm një propagandë boshe. Por në fakt ajo që shenjoi si momenti më i rëndësishëm këtë seancë plenare ishte fjala e liderit të opozitës, Lulzim-Basha, i cili u ngrit në foltoren e parlamentit për herë të parë si kryetari i Partisë Demokratike. Lulzim-Basha, i cili foli në orën 9 të mëngjesit e çeli seancën plenare, zgjodhi të jepte një mesazh politik në këtë dalje të parë para deputetëve. Ai rrëzoi marrëveshjen që firmosi me Ramën në 18 maj, duke thënë se kjo marrëveshje u vran nga zgjedhjet e 25 qershorit, të cilat sipas tij janë vlera. Le të ndjekim në fakt mesazhet kryesore të liderit të opozitës sot në parlament. Lulzim-Basha ka heshtur për 3 muaj me radhë dhe ka zgjedhur fjalën e tij të parë në parlament, si kryetari i Partisë Demokratike për të deklaruar se marrëveshja e 18 majit me Edi Ramën ka rënë. Basha ishte i pari që çeli maratonën e diskutimeve për programin qeverisës në orën 9 të mëngjesit, duke e bërë të qartë se i vetmi produkt i marrëveshjes është futja e Partisë Demokratike në zgjedhje, duke i hequr mundësinë kryeministrit Rama të emëroj vet opozitën. Zgjedhjet e 25 qershorit shënuan vdekjen e kësaj marrëveshje. Aleanca e pa ndërprerë asnjë çast e Ramanjishit me krimin dhe shitblerja e votave me parat e drogës dhe të korrupsionit e vran marrëveshjen. E pasi e ka bërë të qartë se nuk do të ketë bashkëpunim me Edi Ramën, Basha ka theksuar se qeveria Rama 2 nuk premton gjë tjetër veç thellimit të korrupsionit e varfërisë. Sara dhe tepsin e ke të gjithën për vete. Me 2 garushët e tua, Arben Ametajn dhe Damian Gjiknurin, dhe disa ministra tjerë si peceta për të fshirë buzët. Sipas tij, programi i qeverisës i mungon thelbi dhe vizioni. Program me Google Search do të ishte përshkrimi më i mirë i tij. Në të lexon banalitete të tilla si rritje ekonomike inteligjente, apo integrim europian cilësor, apo diplomaci digjitale, luftim të papunësisë me startupe. Basha ka theksuar se ky program ka vetëm 2 tipare. Kalimin e gjithë pasurisë dhe pushtetit ekonomik të vendit në pak duar oligarkësh. Financimin e qeverisë dhe ekonomisë me anë të borxhit që do të çojë në krizë të thellë financiare. Për kryetarin e Partisë Demokratike Lulzim-Basha, ky parlament ka vetëm një mision: realizimin e reformës zgjedhore. Nëse kjo nuk ndodh, nëse kjo asamble nuk e kthen sendin e vjedhur popullit përmes zgjedhjeve të lira dhe të ndershme, atëherë atij i lind e drejta të shqyejë dyert e gjirizit dhe të marrë përpara këtë gjendër të së keqes që ka tash sa vjet që fryhet e majmet në kurrisht një Shqipërie që mpaket e rrudhet. Olta, një moment për të shënuar ishin edhe premtimet e ministrave kryesor të qeverisë dhe akuzat e ish kryeministrit Berisha, apo jo?
Po, në fakt, me qënë se Kryeministri Edi Rama shpalosi programin e tij dje në seancën e paradites, sot e morën fjalën ministrat, ishin ata në plan të parë. Ministri i Financave shpalli prioritetet e financave, duke nisur nga një rritje ekonomike mbi 5%, duke shpallur edhe luftën kundër informalitetit një prioritet të kësaj qeverie. Fatmir Xhafa, ministri i brendshëm, deklaroi se deri tani është arritur sukses në luftën kundër kultivimit kanabisit, dhe tashmë kjo luftë kalon në një fazë të re për të luftuar trafikantët. E po kështu një nga ministrat e rinj, jo në moshë në fakt, por për sa i përket pozicionit, ministri i shtetit për diasporën Pandeli Majko theksoi se vota e emigrantëve do të bëhet këtë mandat. Mirë po në kampin opozitar kemi pas disa risi. Shumë nga ne ka qenë kurioz se si do të menaxhojë marrëdhënia Basha-Berisha në sallën e parlamentit, po të kemi parasysh se parlamentin legjislaturën e kaluar në kampin opozitar është dominuar nga Sali Berisha. Megjithatë, dy politikanë duket se kanë zgjidhur. Në momentin që Sali Berisha ju drejtua sallës së kuvendit, Lulzim Basha nuk ishte i pranishëm. E këtë herë, për herë të parë, ne që ishim mësuar që të dëgjonim Sali Berishën të fliste aq sa kishte dëshirë të fliste në sallën e kuvendit, pasi gjithnjë ishte toleruar nga ish kryetari i parlamentit Ilir Meta, pam këtë herë një sjellje të ri nga kryeparlamentari Gramoz Ruçi, i cili ndërpreu fjalën ish kryeministrit në momentin që ati i përfundoi koha e përcaktuar nga rregullorja. Le të ndjekim një material me debatet që janë zhvilluar sot në parlament. Në foltoren e kuvendit u ngjitën njëri pas tjetrit ministrat e kabinetit Rama për të sqaruar vizionin për Shqipërinë e 4 viteve të ardhshme. Ministri Ahmeta i listoi ndër prioritetet fazën e re të aksionit kundër informalitetit. Ministri i brendshëm Fatmir Xhafa i nënvizoi suksesin e luftës kundër kultivimit të drogës, duke premtuar goditjen e trafikantëve. Dhe ministri për diasporën Majko premtoi të drejtën e votës për emigrantët. Mandati i dytë do të ketë shenjën shumë të suksesshme të betejës anti-informalitet që fillon me njerë në muajin e parë të Rama 2. Mbetem plotësisht i angazhuar që së bashku me ekipin e ri të strukturave të policisë shtetit ta konsolidoj këtë përvojë për të arkivuar përfundimisht shembullin e keq të kultivimit të kanabisit në territorin shqiptar. Për të hapur një tjetër luftë të re, objektivi së cilës shumë i vështirë do të jetë heqja e Shqipërisë si një vend tranzit i trafikimit të drogave. Ata e kanë merituar detyrimin e politikës për t'i dhënë fund kësaj raskapitje dhe distancimi shtetëror për drejtën e votës së emigracionit. Xhafa, i cili prej muajsh ka qenë politikani më i sulmuar nga opozita, ka sqaruar edhe akuzat në raport me vllain e tij si trafikant droge, duke i kujtuar PD-s se prej majit është në qeveri e mund t'i faktonte akuzat. Nga muaji maj i këtij viti, ju opozitarët u bët pushtetar në 2 ministrit kryesore të ligjit, në atë të brendshme dhe në atë të drejtësisë. Ministrat të cilat u emëruan personalisht nga kryetari juaj. Dhe janë të dyja ministrit ku janë faktet dhe provat kombëtare dhe ndërkombëtare nëse ka të tilla. Po çfarë ju bët ju këto 4 muaj? Si nuk u gërmua xhanam dhe t'i zbulonit, ku kishte rast më të mirë se sa të më kryqëzonit me fakte dhe prova sipas jush. Por pavarësisht sqarimeve të Xhafait e premtimeve të tij për luftën kundër drogës, ish kryeministri Sali Berisha e ka akuzuar qeverinë se nuk e ka seriozisht këtë betejë. Po lufton drogën ti. Po ti je njeriu që arrestove 22.000 shqiptar për faturën e korrentit elektrik. Ti je njeriu që s'ka arrestuar 5 vet për drogën dhe plantacionet e saj. Kjo seancë shënoi edhe rastin e parë të respektimit të rregullores. Kryeparlamentari Ruçi, ndryshe nga paraardhësi i tij, nuk e lejoi ish kryeministrin Berisha të fliste për te kohës së parashikuar. Zoti Berisha, ullu mos e tepëro tash jasna në planin etik, as politik, as procedurial. Ullu të lutem. Ullu. Olta, si pritet vijoj debati e kur mund votohet qeveriere? Po gjithmonë në fakt debati për programin qeverisë është një debat maraton. Për ta pasur më të qartë, 118 deputet nga 140 deputet që ka parlamenti kanë depozituar emrin për të folur, e koha që ju lejon atyre rregullorja është 20 minuta. Deri në këtë moment që ne flasim, nuk kanë folur më shumë se 1/3 e numrit të deputetëve që kanë depozituar kërkesën për të marrë fjalën. Ende nuk është e qartë nëse seanca do ndërpritet apo do të vazhdojë pa pushim. Megjithatë mendohet që pas mesnatet ketë një ndërprerje seancës e të rifillojë sërish të nesme në mëngjes. Por një gjë është e sigurt, betimi në presidencë është caktuar për nesër, e kështu që ne do të kemi nesër qeverinë e re, e cila fillon zyrtarisht punë. Olta, unë të falenderoj për informacionet e transmetuara në këtë lidhje direkte.
Ju falenderoj tonë. Uroj dhe punë të mbarë në vim, sepse pritet që t'jetë një natë gjatë sot në parlament. Ndërsa paraardhësi i tij Sali Berisha fliste në parlament, Lulzim Basha ishte larguar nga salla e seancave plenare për të takuar ambasadorin amerikan në Tiranë, Donald Lu. Basha dhe diplomati amerikan drekuan së bashku në një prej restoranteve pranë presidencës. Kjo bisedë shënon në takimin e parë mes tyre që pas zgjedhjeve të 25 qershorit. Ambasadori amerikan Donald Lu u përfshi në negociatat finale për futjen e Partisë Demokratike në zgjedhje, krizë e cila u zgjidh pas vizitës së zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit Hoyt Nyi. Demokratët kanë kujtuar sot ish liderin e dhjetorit. Kreu i PD-s Basha, ish kryeministri Berisha e vun theksin të përpjekjet e Azem Hajdarit për demokracinë. Ajo që ra në sy në këtë përvjetor ishte mungesa e disa prej figurave të vjetra. Si çdo 12 shtator, demokratët nderuan kujtimin e Azem Hajdarit. Rastësia solli që në këtë 19 vjetor të vrasjes së tij, Rudina Hajdari, e bia e themeluesit të Partisë Demokratike, të mbajë fjalimin e parë në kuvend si ligjvënëse. Do flas në Konventin e Shqipërisë si deputete e Partisë Demokratike. Dhe do flas pikërisht në këtë ditë. Kjo ishte një koincidencë, por besoj është edhe një dëshirë e tij. Dhe unë ju siguroj ju që do jem një zë i fortë i opozitës shqiptare. Njëri pas tjetrit, Lulzim Basha dhe Sali Berisha risollën në vëmendje luftën e Azem Hajdarit për demokraci, fatet e së cilës, sipas tyre, ende janë të kërcënuara. Vim këtu për të zotuar që kur më nuk do të pranojmë një diktaturë të re, të krimit, drogës, pushtetit personal dhe autokracisë. Liria dhe demokracia janë vlerat tona të patjetërsueshme. Frymëzimi i tij është të qëndrojmë të pamposhtur, është të ngrihemi sa herë qyrzohemi, të vazhdojmë betejën. Dhe sot më të vendosur se kur. Por as kryeministri Edi Rama nuk ka munguar të përcjellë mesazhin e tij. Kënaqësi që sot në sallën e kuvendit ka rigja Azem Hajdarit nuk është më bosh. I uroj së bijes të jetë një zë i denj i brezit të saj, shkruan Rama në Facebook. Në ceremoni u vure mungesa e disa prej ish figurave kryesore të Partisë Demokratike, si Josefina Topalli apo Astrid Patozi, kundërshtar të linjës politike të kryetarit Basha. Shoferi Ylvi Beqajt ka dëshmuar sot në gjykat. Ai ka deklaruar se kishte parë Emiliano Shullazin t'i vinte pistoletë në bark biznesmenit. Besnik Musaj shoqërohej nga punonjës së ndërhyrjes së shpejt pasi ishte kërcënuar përpara se të dëshmonte në sallën e gjyqit. Një tjetër dëshmitar në procesin kundër Emiliano Shullazit është marrë në mbrojtje nga policia. Besnik Musa, ish shoferi i biznesmenit Ylvi Beqja, erdhi me efektiv të forcave të ndërhyrjes së shpejt në sallën e gjyqit, ku dëshmoi kundër grupit kriminal të akuzuar për një sër ngjarjesh nga prokuroria e krimeve të rënda. Musa i tha para gjykatës se vetëm para 2 ditësh në familjen e tij, e cila banon në Durrës, 2 persona kishin kërcënuar të ëmën duke i thënë se nëse paraqitej në gjyq kundër Shullazit, do të kishte pasoja. Dëshmitari 27 vjeçar foli dhe për kontratën e dhurimit të bërë nga Ylvi Beqja për Emiliano Shullazin. Ai tha para gjykatës se në kohën kur diçka e tillë është bërë, 2 palët pasi kanë debatuar, Shullazi i vuri pistoletën në bark Ylvi Beqajt. Ishte dimër, nuk e mbaj mend kohën, por unë isa bashkë me Ylviun në Durrës ku pritej të firmosej një kontratë për Hotel Volgën. Pasi mbërritëm te noteria Ida Spahiu, aty pash Gilmando Danin dhe Endrit Qyqjan. Për ta kisha dëgjuar vetëm në televizor. Dhe ishte era e parë që i shija fizikisht. Disa momente më vonë vjen edhe Emiliano Shullazi, edhe së bashku me Ylviun e Danin futen në zyrën e noterës. Endrit Qyqja, i cili ishte jashtë, uli qepenin e dyqanit. Aty dëgjova disa të bërtitura, dhe pas 15 minutash dolën personat ku Shullazi mbante për qafe Ylvi Beqajn. Ata shkuan në një tunel mes 2 pallateve dhe aty pash që Shullazi nxori një pistolet dhe ja vuri në bark Ylviut. Sipas dëshmitarit të mbrojtur, pas kësaj nate problemet për Ylvi Beqjan nisën të shtoheshin. Në 2 raste ai kishte qenë prezent kur biznesmeni i kishte dërguar Gilmando Danit një shumë prej 80.000 eurosh dhe disa ditë më pas një tjetër prej 70.000 euro. Pas kërcënimeve të shumta, Beqja si pas tij ishte detyruar të ikte jashtë shtetit, ndërsa komunikonte me numra turk dhe arab.
Një shpërtim i fuqishëm ka tronditur banorët në rrugën Rinia të qytetit Elbasanit. Tritoli ishte vendosur në ambientet e një lokali që është në pronësi të një ish efektivi policie. Dyshimet e para flasin për akmarrje për shkak të detyrës. Rikthehen shpërtimet e tritolit në qytetin Elbasanit. Ky është lokali në rrugën Rinia, që gjatë natës ishte vendosur tritol, shpërtimi i të cilit ka shkaktuar dëme të shumta materiale. Persona që mbeten të pa identifikuar, pasi vendosën 200 gram lëndë plase në ambientet e jashtme, duke përfituar nga errësira, u larguan pa lënë gjurmë. Policia sqaron se ka qenë ora 4 e mëngjesit kur banorët e zonës dëgjuan shpërtimin e fortë, nga i cili fatmirësisht nuk pati të lënduar, pasi nuk ishte njerëz brenda në atë moment. Burimet zyrtare bëjnë dije se pronari i lokalit është një ish efektiv i policisë kriminale. Kjo ka bërë që dyshimet e para të hidhen mbi konfliktet e mundshme të tij për shkak të detyrës. Ndërkohë, pjesa e pashpërthyer e tritolit është çaktivizuar nga forcat e njësisë anti-eksploziv. Lënda plase ishte vendosur në ambientet e jashtme të lokalit. Policia e Elbasanit po punon për të identifikuar dhe kapur autorët e vendosjes së eksplozivit. Rezullohet nga detyra, policia i SHKB-s së Burgjeve pasi plagosi me armë një biznesmen në Tiranë mbrëmjen e së hënës. Drejtori i SHKB-s ka firmosur urdhrin e pezullimit për kleant Musa Belliun, 43 vjeçarin, i cili pas një debati me pëllum gjokën për zënkën e fëmijëve të tyre plagosi me armën e shërbimit në këmbë. Ndërkohë, drejtori i SHKB-s së Burgjeve, Denion Mejdani, i ka propozuar ministres së drejtësisë edhe shkarkimin e tij. Ngjarja ndodhi mbrëmjen e së hënës në zonën e Pazarit të Ri, ku debati mes gjokës ish pronari hotel Rosafës dhe Musa Belliut përfundoi me plagosjen e 46 vjeçarit. Për ngjarjen policia ka ngritur akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë. Aksident tragjik në Shkodër, makina del nga rruga dhe përfundon në lumin Drim, pëllumbarët nxirrin trupin e pajet të shoferit, shkak shpejtësia dhe lagështira. Një 28 vjeçar ka humbur jetën në Shkodër, ku makina me të cilën udhëtonte doli nga rruga e përfundoi në ujërat e lumit Drin. Trupi pajet i Sokol Kullës u nxor pas disa orësh nga pëllumbarët të Reneas. Rreshtjet e dendura të shiut të rëna gjatë natës në gjithë territorin e vendit kanë krijuar vështirësi në rrugë, duke shënuar edhe një viktim në Shkodër. 28 vjeçari Sokol Kulla humbi jetën pasi makina që ai drejtonte tip Fiat ka dalë nga rruga dhe ka rënë në lumin Drin tek ura e Baçallakut. Makina dyshohet se ka qenë me shpejtësi, ndërsa për daljen e saj nga rruga ka ndikuar edhe lagështia e madhe. Ky është momenti kur makina nxirret nga ujërat e lumit Drin, ndërsa trupi i pajet i 28 vjeçarit është gjetur nga polumbarët pas 2 orësh. Në momenti që ka rënë makina, në vendin e ngjarjes ka qenë një person i pranishëm, i cili është zhytur menjëherë në lumin Drin për t'i ardhur në ndihmë drejtuesit të mjetit, por ka qenë e pamundur. Edhe në segmentin Kukës-Morin, një kamion dhe një makinë që po udhëtonin drejt Kosovës dolën nga rruga, pak kilometra larg doganës së Morinit. Kamioni drejtohej nga një Maqedonas dhe sipas policisë ai humbi kontrollin e makinës gjatë frenimit, duke dalë jashtë rrugës e duke u përplasur me skarpatën e rrugës. E njëjta gjë ndodhi edhe me drejtuesin e makinës tjetër. Fatmirësisht nuk pati të lënduar, por vetëm dëme materiale. Në vendngjarje shkuan edhe zjarfiksit e Bashkisë Kukës për të larë rrugën, për shkak se nafta dhe vajrat lubrifikant që u derdhën mund të shkaktonin aksidente të tjera. Policia e shtetit ka sekuestruar këtë të martë vila, njësi tregtare dhe automjete të cilat dyshohet se janë përfituar nga veprimtaria kriminale. Operacioni koduar Vjesh 2017 është shtrier në Tiranë, Vlorë, Lezhë dhe Berat. Policia bën me dije se janë sekuestruar 9 njësi tregtare, 8 banesa, apartamente, një vilë trekaqe dhe 15 automjete luksose. Aksioni për sekuestrimin e pasurive të dyshuara se janë përfituar në shkelje të ligjit ka nisur prej disa ditësh në të gjitha qarqet e vendit. Shqipëria nuk është imune ndaj terrorizmit dhe ekspertët thonë se shërbimet inteligjente duhet jenë më të vëmendshme. Xhavit Shala mendon se nëse objektet ku ka grumbullime masive, siç janë stadiumet, do të ndërtohen jashtë qyteteve, atëherë puna e agjensive ligjzbatuese do të thjeshtohet. Ekspertët e sigurisë kombëtare shprehen se nëse objektivat e sulmeve terroriste si stadiumet do të ndodheshin larg qendrave të banuara, atëherë puna e agjensive ligjzbatuese mund të ishte më e lehtë.
Njësoj si qendra tregtare të cilat ndërtohen jashtë qyteteve ose në periferi, e njëjta metodë duhet të ndiqet dhe me stadiumet. Në një farë mënyrë, nëse stadiumet do ishin në largësi, do ishte diçka lehtësi, diçka më mirë për forcat e sigurisë. Por kjo nuk ka asnjë lloj justifikimi, domethënë që meqenëse stadiumet janë në zonat e banuara, mund të justifikohet ndodhit. Absolutisht. Shteti për këtë punë ka strukturat e sigurisë, për këtë punë ka trajnuar njerëzit, inteligjencën etj. Ndonë se në Shqipëri u përballua me sukses parandalimi i akteve të mundshme siç ishte ai gjatë ndeshjes Shqipëri-Izrael, ekspertët thonë se në raste kur kemi shumë pranë qendra të banuara, atëherë shërbimet inteligjente gjejnë metoda alternative për kontroll të situatës. Ne kemi krijuar një përvojë shumë të mirë në drejtim të organizimit të shërbimeve në këto stadiume. Paka shumë njerëzit janë shumë të trajnuar dhe merren masa në të tilla raste, jo pak raste mund ndodhin edhe keqkuptime, domethënë midis tifozërisë dhe forcave që organizojnë institucionet që organizojnë shërbimet, por duhet të mirëkuptohen. Këtu synimi është që mos i lejojmë asnjë lloj hapësire këtyre elementeve që të realizojnë ndonjë akt terrorist. Sipas Shalës, në një kohë kur infrastruktura e stadiumeve dhe objekteve të tjera ku ka grumbullime masive është brenda qendrave të banuara, edhe puna e agjencive ligjzbatuese duhet të jetë më e madhe. Kjo pasi, grupe terroriste gjejnë metoda të reja për realizimin e qëllimeve të tyre. 80 milion euro është kostoja e blerjes e energjisë elektrike gjatë muajve të thatësirës, por ajo mund të rritet nëse rreshtet nuk do të mbushin kaskadën e drinit në nivelet normale. Autoritetet sqarojnë se importi do të vijojë për të mos lejuar ndërprerjen e energjisë. Thatësirat e zgjatur si dhe rënja e prodhimit të energjisë elektrike shoqërohet me një kosto financiare që arrin afro 11 miliard lek ose 80 milion euro. Kjo shumë është e barabartë me fitimin që dy kompanit Kesh dhe OSHE kanë patur për vitin 2016. Aktualisht konsumi i energjisë nga korrikue deri më tani përballohet në 90% nga importi. Numri 2 i Ministrisë së Energjisë, Ilir Betja, në një intervistë për Vizion Plus, sqaron se energjia po sigurohet me çdo kosto me qëllim që të mos ketë ndërprerje. Nëse Keshi nesër vështirësohet akoma më tepër në potencialet e tij për të prodhuar energji, do të thotë që ne do të drejtohemi tregut dhe do duhet përsëri të blejmë energji më tepër. Duke qenë se po hymë i stin të lagësht, mendojmë që edhe situata do të përmirësohet. Por vlerësimi është vlerësim konservator, ky që them, nuk është optimistik. Pra parashikon edhe situatën e keqe me 10 deri 11 miliard lekë deficit përsa i përket çmimeve dhe kostove të energjisë, vetëm blerjes së energjisë. Natyrisht një ndihmë së fundi kemi pasur edhe nga buxheti i shtetit me 3 miliard lekë të akorduara, të cilat i kemi në formë garancie, besoj edhe do t'i përdorim sepse thatësira vazhdon deri në fund vitit. Por ndonë se 24 orët e fundit janë shoqëruar me rreshtet të dëndura shiu, duket se gjendja në kaskad nuk ka përmirësim, duke bërë që fjerzat të qëndrojnë në nivelin e 270 metrave. Pavarësisht shikoni shi ka rënë fushave, atje ku duhet akoma nuk kemi rreshje të cilat kenë prurjet mjaftueshme për të rritur prodhimin e energjisë në kaskadë, që është produksioni kryesor. Hiq hidrocentralën e Ashtës, të gjithë të tjerët, flas për prodhuesit privat, nuk prodhojnë me dikë, pra nuk kanë rezervë ujore. Nëse ka ujë në përrua ose në rrymën e ujit ku ato janë të lidhur, prodhojnë energji. Sistemi ynë energjetik Vizion të varet nga kapriçet e motit, ndërsa ai funksionon si një zinxhir mes 3 kompanive, prodhimit, transmetimit si dhe shpërndarjes. Kjo do të thotë që në rast se një nga hallkat e sistemit nuk funksionon, ajo fut në një spirale borxhesh edhe të tjerat, por jo vetëm. Energjia vion të jetë një kërcënim edhe për buxhetin e shtetit, nga i cili në rast nevoje do të kërkohet mbështetje financiare. Rritjen sërish siguracionet e makinave, pas një javë me ulje të mëdha të tarifave, kompanit kanë rikthyer çmimet e mëparshme në treg. Ky vendim vjen në kohë kur autoriteti mbikëqyrjes financiare ka nënshkruar një marrëveshje me tatimet për kontrollet të përbashkëta. Çmimet e siguracioneve për automjetet janë rikthyer rritjes. Në tregun vendas, tarifa minimale aktualisht është 16.000 lekë, nga 11.000 që ishte për afro një javë.
Luhatjet në këtë treg që janë të shpeshta në shumë raste nuk kanë argumente ekonomik, ndërsa kompanitë kanë refuzuar t'i japin shpjegime. Ky ndryshim në tregun e sigurimeve erdhi pasi Autoriteti Mbikëqyrjes Financiare, si dhe Drejtoria e Tatimeve, nënshkruan një memorandum bashkëpunimi. Kjo do të thotë që të dy institucionet do të kryejnë inspektime të përbashkëta lidhur me veprimtarinë financiare të kompanive të sigurimit. Sipas njoftimit përshtyp të AMF, inspektimet do të fokusohen në kryerjen e shpenzimeve nga ana e kompanive, si dhe në policat e sigurimit të detyrueshëm në sektorin e transportit. Gjatë kohës kur policat e sigurimit pësuan një rënje të çmimit me 30%, fenomeni që u konstatua në treg ishte se pavarësisht se e shkruanin primin normal, kompanitë aplikonin në mënyrë informale uljen, duke ngritur pikpyetje mbi këtë veprim. Bashkiaku i Tiranës ka prezantuar sot projektin për ndërtimin e parkut qendror në zonën e bulevardit të ri. Erion Velia i tha se puna në terren do të nisë menjëherë pas miratimit të planit urbanistik. Prezantohet projekti për parkun qendror që do të ndërtohet tek bulevardi i ri. Kjo do të jetë lagja e parë e kryeqytetit që do të ndërtohet nga e para, ku parashikohet gjelbërim, rrugë të gjëra, kënde lojrash, kopshte e shkolla. Erion Velia i tha se në mbledhjen e parë të Këshillit Bashkiak do të miratoj planin urbanistik dhe do të nisë punën në terren. Kemi bërë shumë dëshhyrje këtij projekti dhe një nga dëshhyrjet më të mëdha që pat ishte planifikimi i parkut qendror. Patjetër që do ketë ndërtime, por nuk do ketë aq ndërtime sa projekti original, do ketë shumë më pak. Pse? Sepse nuk besojmë që do ketë cilësi jete nëse kopjojmë Kasharin dhe ke bulevardi i ri. S'do ketë cilësi jete. Arsye pse gjithë njerëzit dhe gjithë tafmaja është ke liqeni është se duhet jenë të gjelbrim. Ne në datën më të afërt të Këshillit Bashkiak ta kalojmë në këtë pjesë të fundit të planit urbanistik të qytetit, edhe të sigurohemi që më në fund të fillojmë projektimin e lagjes së parë moderne në Tiranë. Sipas kryebashkiakut, problematika kryesore e investimeve në kryeqytet kanë qenë shpronësimet. Ku do bëhet çerdhja, kopshti, shkolla? Mirë, po rrisim të ardhurë, po ku do e bëjmë? Te toka e kujt, kë do shpronësojmë? Sot na shkon për çdo 1 lek në investim, na shkojnë 3 lek shpronësim. Shihni shembullin e Unazës vogël, në fakt shihni edhe shembullin e bulevardit këtu. Ky është momenti që ne i bëjmë gjëra të ndryshe. Dhe besoj që për herë të parë ne kemi projektimin jo vetëm të një projekti infrastrukturor si bulevard, po të një lagje të tërë, të një mahalle të tërë të Tiranës, që deri në përfundimin e saj do të ketë rreth 100.000 banor. Ndërtimi i pjesës së mbetur tek bulevardi i ri, së bashku me parkun qendror, priten të punësojnë rreth 20.000 njerëz. Ndërimi i sinve shoqërohet edhe me ndërimin e garderobës, stilistët këshillojnë që në këtë sezon të guxojnë me ngjyrat. Vjeshta këtë vit nuk vjen vetëm në nuancat e gris. Stilistët nuk përjashtojnë këmbishat e bardha apo veshjet klasike në të zezë, por mendojnë se ende ka kohë për to, për të qenë modern, guxoni, madje me të kuqen. Shumica e dizajnerëve kanë preferuar të përdorin nuancat e të kuqes. Pra gjithë gamën duke filluar që nga korali, bashkimi të kuqes me portokallin, dhe deri tek bashkimet të kuqes me lejlan, me rozën e tjerë që na japin ato tonalitetet e ndryshme. Victoria Beckham na ka sjell një kombinim shumë interesant mes 3 nuancave të ndryshme të kuqes, duke filluar nga tonaliteti më i hapur në pjesën e bluzës, fundi pak më errët dhe çizmet. Edhe jeshilja është një nga tonalitetet që ka spikatur si vjet në pasarel. Ndryshe janë edhe materialet. Detajet sipas stilistëve janë tek tantella apo veshje me 2 copa. Jo vetëm ngjyra e kuqe, po elementi i dytë që duhet kemi se s'bën është elementi i tylit. Pra loja ku ka fshehti, themi ne, që disa herë duket dhe disa herë s'duket. Elementi i tretë është kostumi. Si vjet është sjell në nuancën e gris, është një nga tendencat më të forta, e solli fillimisht Calvin Klein, dizajneri Ralph Simmons, që ka qenë më parë te Dior, edhe një element tjetër që nuk dua ta harroj janë dhe këpucët me tak të ulët, ose kitten heels, që kanë këtë emrin karakteristik, dhe i kemi parë të përdorura shumë. Vjeshta nuk përjashton aksesorët, që këtë vit është mirë të zgjidhen në 2 përmasa më të mëdha, jo vetëm xhaketat, por edhe çantat. Një xhaketë fare mirë, e cila mund të jetë oversize, ose 2-3 masa më shumë, do ishte kombinimi perfekt pastaj edhe me fundet, lapse dhe me nuanca të tjera. Çantat si vjet janë të mëdhaja, çanta gjigande, që do kombinohen me këtë pjesën e siluetës femërore në veshje. Një tjetër nga elementet që do kemi si vjet janë edhe këto kapelet që thyen shumë bukur me këtë golfin me jak të rënë, kapelet e viteve 80-90, që janë si më shumë si berreta, si dhe kapele franceze, i pam të Diori. Një vjeshtë e zjarrt, kështu e cilësojnë emrat më në zë të modës këtë fundvit. E kuqja do të na pushtoj të paktën deri për Krishtlindje.
Lulzim Basha deklaron se marrëveshja e 18 majit u vra nga parat e drogës, programi i qeverisë Rama 2 banalitet, opozita betoi për reformën zgjedhore. Ministra shpalosin prioritetet në kuvend, luftë kundër informalitetit dhe drogës, emigrantët me të drejtë vote, Berisha e quan programin të dështuar. Shoferi Ylvi Beqaj të fundos Emiliano Shollazi në gjyq, e pash kur i vuri pistoletën në park biznesmenit, dëshmitari kërcënohet dhe merret në mbrojtje. Prezantohet projekti për ndërtimin e parkut qendror në zonën e bulevardit të ri, Velia i deklaron se puna do të nisë menjëherë pas miratimit të planit urbanistik. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka e përgatitur për edicionin qendror të lajmeve. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund të klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.